Gazetari dhe analisti i njohur nga Kosova, Berat Buzhala, ka shkruar se me shur apo pashur, ambasadori amerikan ka dështuar me Albin Kurtin, dhe sipas tij faturën për këtë dështim nuk e paguajnë amerikanët, por e paguan populli Kosovës. Buzhala shkruan se pavarësisht gjuhës aspak diplomatike të përdorur nga Hovenier, i mërzitur tashmë me kryeministrin Kurti, ky i fundit është shfaqur në publik pa u skuqur fare. Veç shikoni në Twitter ose kudo që poston ambasadori Hovenier, edhe do shihni se çfarë komentojnë shqiptarët e Albin Kurtit. Gjuhën që ata e përdorin kundër ambasadorit amerikan, kur nuk e kanë përdorur as edhe kundër Rusisë, ka theksuar Buzhala duke shtruar pyetjen, përse ka ndodhur dhe po ndodhe gjitha kjo. Por sipas tij arsyeja është sepse sikur se Kurti fitoi zgjedhjet, Çbai harroi apo i fshiu të gjitha kujtimet e këshia që kishte me Albin Kurtin në 20 e kusur vite njohje dhe komunikime. U harua se ai kishte dalë kundër gjithçkaje që thoshte dhe bënte Amerika dhe dilte në protesta. Atë kohë nga Kurti një ambasadore u sulmua dhe për këtë Kurti u denoncua. Amerika në vend që t'i qironte hesapet me kohën me këtë njeri, e lanë të rritej gjatë gjithë kohës, teksa elita tjetër politike po kompromentoi. Ka shkruar Buzhala duke theksuar: "Kur them me i qiru hesapet, them që Kurtin duhet ta fusnin në listën e zezë që në shkurt të vitit 2007, kur ai pati thirrur protestën kundër pakos e aktisarit. Atë kohë për Albinin nuk do të hidhëroi kurkush, kurse tani ta shpallësh sot non grata është pak problem." Por gjithashtu duke shkruar se me Albin Kurtin nuk mund të ndërtosh raporte të mira, meqense sipas Buzhalës ai nuk ka asnjë shok në jetë dhe se këtë ja kanë treguar ata që kanë dalë prej vetëvendosjes, Buzhala ka potencuar ndjekje. "Pra i dashur ambasador, mos u mërzit, nuk keq bën, kështu jemi ne. Parimisht jemi të pashkoll ose me shkoll, por të pashkolluar, në mas të madhe jemi mos mirë njohës. Fatkeqësisht, Jeff edhe në ambasadën amerikane në Prishtinë është shumë i madh numri njerëzve që më shumë i besojnë Albin Kurtit se sa ty dhe Amerikës. Nuk është tamam që besojnë shumë Albinin, por se urrejnë ata që kanë qenë para Albinit. Ambasador, mere qetë dhe mere shtruar, nuk është vetëm faji yt. Për pak harova, Jeff, mos llogarit shumë besim as te Vjosa Osmani, se ajo nuk ka as guxim dhe as dije që të kryej ndonjë punë. Ajo veç do ta përfundoj mandatin duke u ankuar", ka deklaruar Buzhala në një shkrim autorial të botuar në Nacionale.